Zotin Gjela, shrikthet në sken Gërdecit, paktën tashmë ish ministri mbrojtjes Fatmir Mediu merret zyrtarisht si i pandehur për këtë çështje nën hetim. Janë dy akuza që rëndojnë mbi të, por sikur se dëgjuam dhe ish ministrin ai tha se ky fashikull më është paraqitur mua vite më parë, pra nuk ka asnjë provë të re kundër meje. Ju si do ta cilësoni? Çfarë do të thotë rikthimi i kësaj çështje në skenën mediatike dhe publike? Ka bënë re që ai nuk ka mbrojtje. Prokuroria hap sa erdoj çështjen, sepse nuk është gjykat. Mediu nuk mori dot një pafajsi në gjykat. Çështja u pushua. Po. Pushimi nuk është pafajsi. Por këta nuk e kuptojnë. Dhe më duket i gënjejnë dhe avokatët që kanë. Mediu bëri gabim, duhet kishte shkuar për plasje me ligjin. I erdhi koha të vetë marri pafajsinë në gjykat. Nuk ka shpëtim dot nga një çështje ku janë vrarë 26 persona me indicjet dhe nën drejtimin e një investimi apo të një çështje ekonomike që drejtohej nga Ministria e Mbrojtjes. Ministri nuk duhet marri pafajsi, nuk duhet të ketë prokuror miq. Ato janë broçkulla që i merë era. Po, është i ditur. Aha, po zoti Mediu, dhe burë shteti, ai i cili shkon për para një gjukate. Po, zoti Mediu...